Këshilja Europës ka publikuar së fundmi statistikat penale në 29 vëndet e Europës, ku me styre gjëndet edhe vëndyën. Ky raport jep të dhëna krasimore me zvëndëve sa i përket karakteristikave të popullësis në burgje dhe këto të dhëna janë diri me 31 janar të vitit 2021. Shifrat analizuara nxjerrin në pa fakte mjaft interesante sa i përket vendit tonë. Si Siç është paraqitur dhe në grafik, Shqipëria rënditet ndër vendet që kanë numrin më të lartë të burgosurve në raport me popullsinë me 162.4 për 100.000 banor. Kjo shifër jo vetëm na rëndit ndër vendet e parat të Evropës me numrin më të lartë, por na rëndit të parët në rajon. Pas vendit tonë në nivel rajoni rënditet Serbia me 153.4 të burgosur për 100.000 banor. Vlen të theksohet se mesatarja europiane për këtë treguës është 116.1 të burgosur për 100.000 banor. Nga në tjetër një shifër mjaft interesante që nga vendosë ndër të partë në rajon është a i përqindjes së femrave të burgosura. Të dhe nga tregojnë se Shqipëria është vëndi dytë në Europë me përqindjen më të ullët të femrave të dënuara. Femrat zënë 1.3% të të burgosurve në vëndin tonë. Një treguës tjetër që bje në syrës dhe përqindje totalit të të burgosurve në bimoshën 65 vjeqë. Të dhënat analizuara tregojnë se Shqipëria rënditet mes vendeve të cilat kanë përqindjen më të lartë të këtij treguesi, duke pozicionuar e 9-ta mes 49 vendeve me 4% të burgosurve mbi 65 vjeç. Një tregues tjetër mjaft interesant i analizuar nga Scan Intelligence Unit është dhe përqindja e paraburgosurve të, para të cilët nuk vuajnë ndërnimin përfundimtar. Vendi në rënditet i katërt në Europë me përqindjen më të lartë të burgosurve të cilët nuk marrin një vendim përfundimtar. Kjo shifër fiksohet në 50.3% saj përket kohës gjatjes mesatare të dënimit në Shqipëri, si pas këshillet e Europës fiksojt në 15.4 vite, e cila nga pozicionon sërish në nërvëndet e para në Europë. Ndërkohë në bashkimin Europian, e Europian, mesatare të dënimit fiksojt në 12.4 vite.